Basketbollisti i Pejës, Roland Beqiri, ish basketbollisti i Pejës, për të cilin tash një vit nuk jemi duke parë askund, si dhe Kusrin Kukaj e Fisnik Kukaj, u përballën me Turisa, për të cilët luanin Taulant Dupa, Behar Bacaj, Butos Gashi dhe Beni Lajçi. Kjo është shumë e fortë gjatë pjesës së rregullt, për të cilën skuadra shënuan nga vetëm 5 pikë. Kështu ndeshja u kthye në vazhdime, ku përsëri nuk ishte fitues, pasi që rezultati mbeti barabartë 8-8, dhe në fund fituesi u desh të përcaktohet me ekzekutimin e gjuajtjeve të lira. Shpërblimet për fituesin dhe nënkampionët në të dy konkurrencat të turneut në Pejë. Dhe drejtori i filialës në Pejë, Meldi Muhaxheri. Vazhdim të dëgjojmë se çfarë deklaruan fituesit e turneut në Pejë, anëtarët e skuadrës Turistat. Në fitum, jo, fitum. Tash këshyrim Prishtinë çka ka më bo. Ta keni bo, po, jo, e përgëzu shumë, pak ka qenë shtirë, po, në fund, në fund. A të të Kemi fitu mirë, jo, më kemi punu. Që më shumë qoftë këna pas, veç mendoj se na po pas mirë, po në këna po takimi. Turistat u shpallën kampion të turneut të Pejës dhe do të marrin pjesë në finalen e madhe që zhvillohet në Prishtinë.